siç ke patur ti dhe ke heshtur në një sens. Është e vërtet që për rreth një vit më doshu ta menaxhoj më mirë stresin dhe mbingarkesën. Okej. Okay. Dhe megjithëse ishte edhe Covidi dhe ai lindë pasojë, duhet i paraprija me një reduktim të saj. S'ka asgjë tjetër. Në qëndrimet e mia politike, profesionale dhe publike është njëri qëndrim si para saj periudhe. Në këtë tërheqje që ti ke bërë, në këtë ulje të zërit potenciometrit, si më thënë, në të folur, ke parë ndryshe të njëjtën Shqipëri, në kuptimin si, çfarë ke kuptuar në një gjë që nuk e kishe kuptuar kur kishe aktivitet të përshpejtur politik? Është gënjim sepse ne vazhdojmë të kemi mungesë të kulturës shtetëformuese. Dhe edhe gjatë saj periude, shikojmë që ka elemente rëndësishëm nga të dyja krahët, që duhet të rregojë një vullnet më pozitiv, të konkurrojmë mbi një bazë alternative se sa përbaltosje, dhe njëkohësisht majorancat kudo janë ato përgjese për ta, si thuash, për ta amortizuar tensionimin e situatës. Dhe në këtë aspekt unë mendoja pres më shumë që Partia Socialiste ta tregoj fuqinë e saj të alternativa, jo të ajo lufta që bën parlament, sepse përkeqësimin perceptimin publik për qeverisin bazuar në agresivitetin e përbaltosin në parlament e bën më të vështirë qeverisin, nuk e bën më të lehtë. Kështu që ne duhet të kemi tashmë aderojmë për të bërë vendantar i Bashkimit Evropian, duhet të kemi një kulturë tjetër politike. Ti gati dhe idenë që beson tek Partia Socialiste? Jo, unë apeloj. Okej, okay. Në fakt beson tek Partia Socialiste e momentit? Unë mendoj që Partia Socialiste duhet të përmisohet në mënyrën e të bërit politikë, si në qeverisjen e vendit.